Gazetaria Claudiana Lala ka paralajmëruar zhvillime nga prokuroria e posaçme. Ajo ka thënë se SPA ka në duar një sër dosjesh të bujshme teksa ka folur edhe me emra. Sipas gazetares, pritet zhvillime sa i takon hetimeve ndaj familjes Meta dhe asaj Berisha. Gazetaria shpreh se SPA po eton thellë djalin e ish-kryeministrit Berisha. Aktualisht është në hetim ish-ministri i Shëndetësisë, zoti Beqaj, për sterilizimin, duke qenë se është aksioni muajit gusht. Ka qenë një shuplak që ka marrë SPA nga gjykata sepse hetimet më shumë se 3 vjeçare nuk sollën rezultatet e pritshme, sepse u arrestuan vetëm biznesmeni dhe zëvendës ministri, nëse nuk është përgjegjës ministri i kohës kush mund të jetë. Kemi çështje ndaj ish-presidentit Ilir Meta dhe familjarëve të tij, në rastin konkret ndaj zonjës Kryemadhi dhe personave të lidhur me të. Ka një hetim ndaj familjes së ish-kryeministrit Berisha, janë duke u hetuar djali dhe dhëndri i tij. Djali i ish-kryeministrit Berisha është thirrur nga ana e SPA, por ka edhe çështje të tjera që po hetohen në kuadër të pastrimit të parave, tha ajo.